I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë shpreson në një bashkërendim më të mirë mes Brukselit dhe Washingtonit lidhur me Ballkanin Perëndimor, me ardhjen në fuqi të administratës së re amerikane. Me zgjedhjen e një presidenti të ri dhe të administratës, ne presim që të kthehemi në pozicion shumë të mirë të bashkëpunimit me partnerët tanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në të mirë të vendeve dhe popujve të rajonit. Gjatë një diskutimi virtuel të organizuar nga Shkolla e Studimeve të Avancuara Ndërkombëtare të Universitetit John Hopkins, LAJÇAK cilësoi si te të rëndësishme bashkëpunimin për të mundësuar normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë dhe tha se deri më tani në rajon ka pasur skepticizëm mbi ato që duken si qëndrime të ndryshme nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas LAJÇAK, çdo marrëveshje që mund të arrihet mes palëve duhet të jetë bazuar në parime dhe vlera europiane, si për Serbinë ashtu edhe për Kosovën. Dialogu është çelësi për të ardhmen e Bashkimit Evropian, ishin fjalët e tij. I dërguari posaçëm i Bashkimit Evropian pranoi se të dyja palët e interpretojnë ndryshe normalizimin, me Kosovën që kërkon njohje të plotë dhe Serbinë që pyet se çfarë do të marrë në këmbim. Nuk është e lehtë sepse kemi të bëjmë me çështje të shtetësisë, identitetit dhe askush nuk dëshiron të dalë si humbës, por interesi ynë nuk është të kemi një fitues dhe një humbës. Interesi ynë është që të gjithë të fitojnë në këtë proces. Megjithatë ai qartësoi se nuk është dakord me filozofinë që duhet të pranojmë gjithçka për të cilën palët bien dakord. Një alternativë që nuk i plotësonte kushtet sipas tij ishte ajo e shkëmbimit të territoreve.